Nesër në gazetën Kosova sot mund të lexoni si e zbutën milionat e bizneseve të inkriminuara lëvizjen vetvendosje. Si është lidhur me mafio bizneset ish opozita e rrept e vetvendosjes pas marrjes së pushtetit në Prishtinë me kumbarët Shpend Ahmeti dhe Dardan Sejdiu. A është ndërruar lëvizja vetvendosje e Albin Kurtit një parti të nëntokës dhe mafias? Pse politikanët i kanë bllokuar ligjet antimafia dhe tingun në drejtësi dhe dekriminalizimin? Apo dështon kjo qeveri me platformën ekonomike duke mos arritur të çliroj tregun nga monopolet dhe oligopolet e inkriminuara e të lidhura me pushtetin? Si funksionon bashkëtesa tepër e afërt mes drejtësisë së korruptuar dhe mafio bizneseve monopoliste të lidhura të fuqizuara edhe me mafio politikën e inkriminuar? Kur do të mbaj përgjegjësi për miliona që po i zhvatën Kosovës në arbitrazhet ndërkombëtare? Nisë të dështojë ca Globi. Lexoje të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova sot.